Por mua më rrezikshmi në vend, kjo është pastaj është në gjykimin e gjithë të tjerë. Unë e konsideroj ti një, një grup kriminal që nga ndër më të rrezikshmit, jo, nuk ka lidhje me atë, po e konsideroj një ndër më të rrezikshmit në vend, por tashmë që ka një mbi shpinë një burgim të përjetshëm, koha ti mbaroi. Grupi në Lion, po nuk mundet. Mësue me këta drejtuese që po nga nuk burgu. Nuk mundet. Këto pastaj me drejtim nga burgu janë thjesht për të mbajtur veten në burg, nuk mund të kesh në një aktivitet kaq të dendur. I kemi parë. Kjo pastaj është një historie do më thënë gjithmoni i shoqë që thonë, u si ka mundësi ka telefon burg, po çfarë problemi është që të futesh i telefon burg që të komunikoj. Normalisht ose të bëj një tentativë për u është burgimi i përjetshëm, çfarë do bëj? Nga mëngjesi deri në darkë vetëm atë mendon. Si të fusi një telefon, si të arratiset, si të bëj diçka, si të marri 2000 materiale, si të ketë 5 para më tepër, si të takoj më shumë familjen, si të korruptoj për uljen për një ditë leje, edhe në forcat të rregullta, në forcat të rrepta sigurie për të qenë në një ceremoni mortore, në një ceremoni tjetër të këtij lloji, si të mbaj raportet e mira me drejtuarët e burgut që mos përfundoi ose me prokurorët mos përfundoi në BIS 41 sepse BIS 41 është një vërtet domethënë një regjim i ashpër të cilin nuk e përballojnë dot, duket qartë asi që nuk e përballojnë dot dhe janë shumë të shqetësuar nga ai regjim. E ja këto janë kur ti je me burgim të përjetshëm, se kur je me një dënim më të pakët ti do të presësh të mbarosh këtë dënim edhe të dalësh. Dhe kjo është e gjithë situata. A do të bashkëpunoj dhe a do të flasi për të tjera? Unë mendoj që nuk ka çfarë bashkëpunon me drejtsinë për një arsye, sepse të dy shokët e tij tashmë janë me burgim të përjetshëm, të dy shokët e tij të familjes me cilin ai ishte i lidhur dhe një prej tyre ndodhet edhe në BIS 41, kështu që nuk ka ndonjë histori të mëtejshme në mënyrën e tij. Një djali i cili zgjodhi këtë lloj forme në cili është momenti që Lerda Xhiu bë i rrezikshëm botën kriminal, botën e krimit. Këtë veçohet. Po me sa duket mbas 2000 masakra e Lushnjës ishte një histori më vete, atë mund të ndodhi kujdo, është një histori e veçantë por me çfarë thot tani se duhet të prezumojmë sërish pafajsinë, me çfarë thot i penduari ka krime të rënda. Haxhiu i mohon të jetë pjesëmarrës. Por gjithsesi çdo njeri mund të thotë që si mund të japi mbi shpinë 5 vrasje një njeri, domethënë pa patur asnjë lloj ideje në logjikën e vet, pa patur një si mund të shpiki 5. Po ky ka vrarë këtë. Nuk por gjithsesi duhet presim se nuk jemi ne ata që jetojnë. Janë prokurorët e spakut, të cilët janë të bindur, prandaj i kanë vendosur një masë sigurie rreth me burg edhe për ato çështje. Po dali fajtor dhe me ato do jetë i pari, i vetmi person mbase, se është dhe një tjetër që i ka dy burgimet përjetshme, po një më duket se i ka rënë, nuk e di mirë se në çfarë situatë ndodhet situata ligjore e ti, po do tjetë personi i dyti cili do të ketë dy burgimet të përjetshme radhazi, sepse një e ka marrë për historinë e Lushnjës dhe për këtë aktivitet me këto vrasje do të marrë dhe një, nëse vërtetohet fajtor, do të marrë dhe një tjetër burgimi përjetshëm. Dy burgime përjetshme do të thotë që ty të hiqet përjetësisht e drejta e një lirimi me kusht kur ti ke përfunduar sipas ligjit të ri 35 vite burg dhe ke të drejtën të kërkosh kusht për pjesën tjetër të mbetur. E të flasësh për ideal 33-34 vjeçar, i cili ka dy burgime të përjetshme, mendoj vetë se si do ta kaloj mesatarisht një gjysmë shekulli tjetër në ambientet e burgut. Është do të jetë shumë e vështirë dhe do të jetë e vështirë. Do të kërkoj diçka pra se nuk edhe gjithmonë më kujtohet në kokë, më kujtohet në kokë ajo batuta, po e ka thënë gjithmonë në drejtori i përgjithshëm i burgjeve takimin me të, i thotë: "Na lodhe më burr, boll u përpoqe me u arratistot se nuk mundesh." Po unë këtë punë kam me burgim përjetshëm jam. Tha i, ju keni të drejtën të më mbroni gjatë gjithë kohës dhe të më ruani. Kjo është ideja. Por unë them që jemi në pikën më të mirë të mundshme të sigurisë burgjeve. Jemi në pikën më të mirë. Sektorët jam të ndarë në mënyrë të atil sa nuk mund të gjesh një qarë në mënyrë
absolute, është sistem i jashtëzakonshëm i ndarjes së sektorëve me 3-4. Ah, nëse një polic ta hap derën dhe të thotë, "Hikse se po un po them një arratisje e bër vetëm nga të burgosurit ose të paraburgosurit, nuk mundet sepse sektorët në përburgjet shqiptare duken ashtu sikur janë të rënuar, por janë me tre ndarje të masave të sigurisë, ato që janë të sigurisë lartë, se kemi të sigurisë ulët që ti mund edhe të ikësh, por dënimi jot nuk ja vlen për të shtuar një dënim tjetër të arratisjes. Ajo që njihet në aty ku arratisën shumë dhe kemi pothuajse çdo vit janë 15 ose 20 të burgosur. Është kjo historia që ata marrin një leje, duke qenë se kanë pak dënim, marrin një leje një javore dhe nuk kthehen më në vendin e qëndrimit, por kjo është një tjetër çështje, nuk është një mënyrë arratisje, kjo është një të shlodhur. Çështjet e ty e zgjidh çdo njeri në mënyrë individuale pastaj, nuk ka më një lidhje në kjo është e gjithë historia. Sokol Breku, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha këtë bisedë, uroj një fundjavë sa më të bukur dhe me fitoren e Spanjës sot, si tifozi i Spanjës që je. Shpresoj që Spanja ime të jetë më e mirë se ajo Gjermania e Ermal Totit sot. Okej, faleminderit Sokol. Shkojmë deri publicitar, rikthehemi sërish.